Të rinjt po fokusohen gjithnjë më shumë drejt turizmit, duke konsideruar atë si një nga motorët kryesor ekonomik dhe aventurier. Joan Dandili është një prej tyre, i cili që prej vitit 2013 ka marrë vendim të eksplorojë destinacione të ndryshme, kryesisht brenda qarkut të Gjirokastrës. Ai tregon arsyen se pse zgjodhi këtë drejtim. Jemi një grup të rinj i përbër nga profesione të ndryshme, por që na lidhe njëjti pasioni për natyrën dhe dëshira për të promovuar vendin tonë, kryesisht qarkun e Gjirokastrës. Kjo lindi së brendshmi është dëshira për të eksploruar natyrën, për të eksploruar sa më shumë vendin tonë, për të nxjerrë në pa dhe për të promovuar sa më shumë pasuritë natyrore që ne disponojmë, faunën, florën e zonës, dhe pse jo ja paraqisim edhe të tjerëve të huajve që duan të shohin gjëra të reja. Ne kemi vende shumë të bukura, kemi male pa fund, zona rurale shumë të bukura, histori pa fund. Lugina e Drinos është një zonë me histori që nuk mbarojnë. Ka monumente kulturore, monumente kulti, kisha, manastire, të cilat për një kohë shumë të gjatë kanë qenë në gjendje të fjetur. Jo dhe aq shumë të promovuara sa duhet. Kjo është një dëshirë që lind së brendshmi. Neve duam gjithmonë që vendi ku ne jetojmë, punojmë, kalojmë pjesën më të madhe të kohës, të jetë sa më atraktiv, sa më të rregjës dhe sa më antistres. Rutina e përditshme, punët, ngarkesa, aktivitetet monotone bëjnë që njeriu të ketë nevojë të eksplorojë diçka më shumë, qoftë për të gjetur atë qetësinë te vetja, qoftë edhe për të parë gjëra të reja, për të mësuar gjëra të reja. Unë që vetëm plotësisht në këtë lloj sektori. Është sektor që të jep gjithmonë kënaqësi, një gjithmonë njerëz të rinj, edhe shkëmben njohuri të ndryshme me gjithë ata që vinë, me njerëzit që kanë më shumë përvojë në fushat të tilla. Sipas Dandilit, fundjavat janë periudhat që sjellin interes më të lartë për të eksploruar natyrën dhe destinacionet e veçanta. Aktivitetet ne i ushtrojmë kryesisht në fundjavë. Fundjava është pasi njerëzit janë më të lirë për ushtrim aktivitetesh për shkak të punëve, angazhimeve të tyre. Pothuajse çdo të shtunë ose të diel kemi kryer aktivitete malore ku marrin pjesë edhe të rinj nga vende të ndryshme të Shqipërisë. Ai shton se ekziston një bashkëpunim i mirë mes operatorëve të tjerë dhe agjencive turistike. Unë bashkëpunoj me grupe të tjera, shqiptare, por edhe të huaja, të cilët kanë dëshirën për të eksploruar gjithmonë vende interesante dhe vende të reja. Unë kam pasur suportin e miqve të mi, edhe shoqatave të tjera për markimin e shtigjeve, hapjen e zonave që kemi cilësuar si zona të vdekura që janë mbyllur për shkak të faktorëve eroziv. Ne bashkëpunojmë me grupe të ndryshme që ofrojnë edhe shërbime të ndryshme, shërbime me kuaj, shërbime me automjete, off-roadi, apo aktivitete të tjera. Ne kryesisht i kryejmë me këmbë, kryejmë hiking, aktivitete, climbing, ngjitje në shkëmbinj, japim leksione të ndryshme për menaxhimin e situatave emergjente, që të rinj të përgatiten në rast situatash, si duhet veprojnë, si duhet japin ndihmën e parë. Nga një udhëtim, përfitimet janë të shumta, por kërkohet edhe përmbushje disa standardeve për të garantuar cilësi dhe siguri. Së paku duhet të ketë një përgatitje fizike të mjaftueshme për të ngjitur një terren malor. Duhet të jetë i pajisur me pajimet e duhura, gjë e cila nuk neglizhohet. Ne këto i diskutojmë përpara çdo lloji nisjeje, kriteret, kushtet, temperaturën, motin si do jetë gjatë kohës që ne do ushtrojmë aktivitetin. Padyshim edhe aksesorët e tjerë që jo vetëm duhet i disponojmë, por dhe duhet dinë dhe ti përdorin, sepse mali është terren i vështirë dhe mund të hasesh me probleme të ndryshme, gjëra të cilat je i detyruar ti menaxhosh vetë, sepse në ato zona, në pjesën më të madhe të tyre, pajisje telefonike nuk kapjen për të kërkuar emergjencën, kështu që ajo do një përgatitje pothuajse minimal mesatare. Destinacioni para pak ditëve ishte Mali Gjër, ku një grup vizitorësh patën mundësinë të njihen nga afër me bukuritë natyrore të zonës.